Njëkur kryetarin e bashkisë rion Veliaj merr pjesë në përurimin e instalacionit INAF Fizinaf që ndodhet në lumin e Lanës dhe është vepër arti publik e artistit Alban Muja. Shumë bukur është. Edhe që shihet por nuk shihet as gjëta. Ai di. Për me padot me lëviz. Super. Ja, vëra, po ta qëllim 2007 në Devraj. Këtë? Vjen bushin në Tiranë. Se na e dim opinionin që bota që ka për bushin e po. Edhe live in the Gjesha, edhe këtë dhe gjitha është wow. Dhe po ja se kërë kom falë dhe që se po... Do në ti ke qenë Beograd, kërë bushit tha INAF is INAF. Që në vëna kje po. Pa besush. Edhe kërë këtu lidhë. U lidhë dhe... Unë e majmën ka qenë ke bachëja e kryeministrisë edhe kërë i tha INAF is INAF. Edhe aty të gjithë tha nuk kryë. Sa që më pas të shosë që se dhe është të mbunë me ndalë është shlirë me pjesë për nukë të kry kjo punë. Edhe, e dhe që kjo nëse përdojë politikisht ka me edhe me interpretu pëse bushi, pëse kështo. Po me gjithatë kjo proces që ndodhe ajme qenë prezidenti edhe një farë mjëre nuk mune me mohu në ndime që këna marë. Bushi ka qenë shumë i qartë tek mbështetje për Kosovën. E kam përshtypjen që ishte vazhdimi traditës... Prej babës, pas ta e ndërta majënët edhe kështu që... I traditës... të Amerikanëve për të mbështetë shqiptarë. Edhe... Pavarësisht bindjeve politike është vazhdu, që nga Clintoni, nga Bushi, këto. Dhe ishte njësja politike, për tani pas ta i rëpët gjate, kisha përshtypjen që mundet me pasit cilin me gjithë vetën, në ato që pokalojmë. Po ta mendosht, qështje shqiptare ka qenë një nga ato pak qështje, ku si republikanë, si demokratë kanë mendu njësoj. Sepse ka qenë gjë e drejtë, gjë e duë. Vepra e INAF is INAF, në hajtë si Alban Muja, është vepra e një që bëhet në bëhet një projekti që këtë me Maraben, në cilë në përcurimin e mësirave publike në vepra të rajtë bashkohore. Jo rastësisht është e vendosur në një mes dy anëve të lumit, sepse është një lloj ure, si tu është përfituar atë momentin kur Shqipëria ju gjenë Kosovës në vitin 1999 dhe përfituar që ka shtu të njështësi të përhershme që ka në Shqiptarët e Shqipëris me Shqiptarët e Kosovës. Tirana, të të thonë është shpja e me dytë, në në bërë në vetë, e në Tirana, në Arabë, ajo këse përkosë së shtinë të vitin bëllim. Si shta dhe Ajola, që sëpare dhe mi kalendëru, Arabinë, një punë atashme, jo vetëm për sinë se vepre, por për iniciativen, duke të mund nga vepre apatët e vepre që kam marrë, pasi që ne besoj si shëshri, një punë, pashë në ore, kem nevoj të ashtë edhe këto një materiat, artët një pashë, mos me sirë gjithës si publikon, me vetëm negativ, po dhe vice versa, me si vepre në te publikon. A daj, kjo ideja që rrisën në njësë të zborën e Ministrë Kosovës edhe me kanë ndërë përve që pa këndje këpiri për një kytjen, po edhe me kriju dhe me ndërtu një narracioni për një kytjen e përve që apëndohë të në botë, bëse kemi mëri me ba, dhe pra në ka qenë një kytje vetëm për në shqipar në rajon të komisi për një dhe gjësën nga sa që apëndohë të në botë dhe jëmë shumë i lumëtur që për një brigje të mundit të bashkon kjo vetër, po që bëse që në është nga ka bashkë të kamë të gjithë dhe në një mandarë. A në ndërë që në gjithë dhe në ndërë edhe rionë që ka gjithë të në bëjtë gjithë që një arë e ekipës pa tjetër se shpara, ajola, ne mundë me konceptu, me shku, po pandimë në një si ekipës në ka në ndërë. Ishim drejt për drejt me kryetarin e bashkisë Tiranës, Erion Veli.